Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin e Kosovës. Kryeministri në detyrë Abdulla Hoti takoi sot përfaqësues të bizneseve, para të cilëve foli për përfitimet nga marrëveshja për nxitje të investimeve me korporatën e SBA-s për zhvillim ndërkombëtar financiar. Hoti para bizneseve tha se kjo marrëveshje është e dyta për nga rëndësia për ekonominë e Kosovës pas marrëveshjes së stabilizim asociimit të vitit 2015, teksa shtoi se kjo arrin vlerën e 1 miliard dollarëve si shumë fillestare. Ai theksoi se gjatë qeverisjes së tij janë munduar dhe angazhuar që të qëndrojnë pranë bizneseve private. Hoti përmendi edhe përparësitë që ofron kjo marrëveshje për sektorin privat, meqenëse tha se kjo marrëveshje përfshin çdo sektor dhe çdo ide, ndërsa bëri të ditur se për ta marrë këtë ndihmë ka edhe kritere e që janë ndikimi në ekonomi, inovacioni dhe gjithë përfshirja. Ndrojmë temë, në vendin tonë janë 6.693 raste aktive me COVID-19. Ndërsa në spitalin e Pejës po trajtohen 56 pacient me këtë virus, 12 prej tyre në gjendje më të rëndë. Në një njoftim nga ky spital thuhet se 40 pacient janë në oksigjenoterapi, ndërsa 3 të tjerë në respirator. Për shkak të infektimit me koronavirus, në Kosovë kanë humbur jetën 1523 qytetarë që nga marsi vitit kaluar. Ndërkohë policia e Kosovës po vazhdon të i gjobis qytetarët për mos respektim të masave anti-COVID-19. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë shqiptuar 481 gjoba për qytetarët të cilët nuk respektuan masat mbrojtëse për parandalimin e përhapjes COVID-19. E duke filluar nga sot, hynë në fuqi rregullat tashpërsuara për hyrje në Zvicër. Personat që udhëtojnë me aeroplan duhet të tregojnë testin negativ para se të nisën për në Zvicër, jo më të vjetër se 72 orë. Nga detyrimi përjashtohen fëmijët në moshën 12 vjeçare. Gjithashtu nga sot, koha e izolimit shkurtohet nga 10 në 7 ditë për ata që hyjnë në Zvicër, të cilët shteti helvetik i ka vendosur në listën e vendeve me rrezik të lartë. Detyrimi për karantinë vlen edhe për fëmijët. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden i ka kërkuar zyrtarisht presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić që Serbia të arrijë një marrëveshje me Kosovën që do të përfshinte në fund njohjen e shtetit të pavarur. Ne mbetemi të palëkundur në mbështetjen tonë për qëllimin e Serbisë për integrimin evropian dhe ju inkurajojmë që të vazhdoni të bëni hapat fort përpara për të arritur atë qëllim, duke përfshirë krijimin e reformave të nevojshme dhe arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse të normalizimit me Kosovën, të përqendruar në njëjën reciproke, thut në letër urim. Letra e Bajdenit drejtuar Vučićit, të cilën e kanë publikuar mediat në Serbi, është bërë përndër të ditës së shtetësisë së Serbisë. E menjëherë pas publikimit të letrës së presidentit Biden drejtuar Serbisë, që kërkohet njohja e Kosovës, kanë ardhur reagimet e para nga krerët institucional e Partia e Kosovës. Si pas tyre, kërkesa e Biden për njohje tregon për seriozitetin që ka Washingtoni për zgjidhjen e Kosovës me njohje reciproke. Ndjekim në vijim një përmbledhje të reagimeve. Ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani ka reaguar pas letrës së presidentit të SBA-s Joe Biden drejtuar presidentit serb Aleksandar Vučić që ta njohë Kosovën. Ajo ka thënë se qëndrimi i Biden në lidhje me dialogun është i qartë dhe se vetmja rrugë është njohja reciproke. Mirëpres qëndrimin e presidentit Joe Biden në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi. Është e qartë se rruga e vetme për dialog është marrëveshja për njohje. Ajo ka thënë se kjo është çësia e duhur që ka munguar që nga fillimi i dialogut. Edhe kryeministri në detyrë Abdulla Hoti shkruan se letra e presidentit Biden drejtuar presidentit të Serbisë për njohjen e Kosovës është një dëshmi për lidhjen e veçantë midis dy shteteve. Marrëveshja 4 shtatorit 2020 ishte vetëm fillimi i një etape të re të partneritetit strategjik që SBA-t kanë me Republikën e Kosovës. Ne do të thellojmë edhe më tej këtë partneritet. Kosova vazhdon të mbetet prioritet në agjendën e SBA-ve.
Ministrja e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Meliza Haradinaj Stubla, e ka mirëpritur letrën e presidentit Biden drejtuar Serbisë. Shefja e diplomacisë kosovare vlerëson këtë si një arritje në pozicione palekundur të Kosovës për përmbylljen e dialogut final me Serbinë me njohje të pakosht të pavarësisë së Kosovës, duke respektuar parimet e pandryshueshme për karakterin unitar, integritetin territorial dhe rendin kushtetues. Edhe kryetari PDK-s Enver Hoxha i ka përshëndetur kërkesën e presidentit amerikan drejtuar Serbisë për njohjen e Kosovës. Përmes Twitterit, Hoxha i ka thënë se ky është një zhvillim tepër i rëndësishëm, pasi Ballkani Perëndimor mund të ecë përpara në rrugën e integrimit evropian vetëm kur të zgjidhen të gjitha mosmarrveshjet. Faleminderit Joe Biden, që edhe njëherë keni përsëritur se Kosova dhe Serbia duhet të arrijë një marrëveshje përfundimtare të përqendruar në njohje reciproke. Ndërsa kryetari i Nismës Socialdemokrate, Fatmir Limaj, duke mirëpritur letrën e presidentit Biden, ka shkruar se tani është rradha e Kosovës. Ne na duhet që të zgjedhim udhëheqës të denjë që do të luftojnë për interesin ton nacional në luftën diplomatike që po na pret. Serbia duhet ta njohë Kosovën, por jo me kushtin e heshtjes dhe me mohimin e gjenocidit. Një reagim për letrën e Bidenit ka ardhur edhe nga lideri AK-s dhe kandidati për president Ramush Haradinaj. Pas letrës së Bidenit ka ardhur reagimi parë nga autoritetet zyrtare në Serbi. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka thënë se Serbia është gjithmonë e gatshme për dialog nën kujdesin e BE-s, por se do ta respektojë gjithashtu pozicionin e Shteteve të Bashkuara, Rusisë dhe Kinës. Sa i përket njohjes reciproke, ajo nuk thuhet në asnjë akt të organizatave botërore, as në BE, as në ndonjë rezolutë. Ka pasur përpjekje për ta imponuar atë term si diçka që duhet ta kishin pranuar si një zgjidhje përfundimtare dhe unë tashmë ua kam thënë në fëtyrë se çfarë mendoj për njohje reciproke, tha Vučić, për mediat serbe. Ndërkohë që marrëveshja quaret në Washington më 4 shtator ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, me ndërmjetësim të ish presidenti Donald Trump duhet të zbatohet nga qeveria që del pas zgjedhjeve të 14 shkurtit. Kështu konsiderojnë njohës të çështjeve politike. Sipas tyre zbatimi marrëveshjeve është obligim politik e institucional. Do të ndjekim kronikën. Qeveria e ardhshme, e cila do të formohet pas zgjedhjeve të 14 shkurtit, duhet ta zbatojë marrëveshjen e Washingtonit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kështu janë deklaruar njohës të rrethanave politike në vend. Besoj që liderat në Kosovë duhet të përgjigjen me seriozitet angazhimeve të tyre, karshi dakordime pra të Washingtonit, të trajtojnë me seriozitet ato zotimet cilat janë marrë dhe të veprohet në këtë drejtim si shtet serioz, pra që përmbush obligimet e saj ndërkombëtare. Zbatim të tërsishëm të kësaj marrëveshjeje po kërkon njohësi politik Ramush Tahiri. Kosovës i përket që të harmonizohet me politikën bashkimit evropian dhe qytetëve të bashkuar të Amerikës, por jo që dalim në opinion me deklarata kuturu edhe deklarata dhe vlerësime. Marrëveshja Vashingtonit zbatohet në tërsi, është e mirë për Kosovën, njerëzit po e kapin vetëm gjysë segmenti dhe po e kritikojnë. Dërsa kryeministri në detyr, Abdullah Hoti u shpreh ditë më parë se marrëveshja Washingtonit nuk mund të kontestohet. Vendimet që i ka marrë unë, s'ka kush që i konteston. Ato janë vendime të rëndësisë shtetënore. Tash imagjino nëse mund të kontestohet marrëveshja e Washingtonit ose vendimet që i ka marrë për të vendosë rend e ligj. Pra gjitha këto janë parulla për fushat pas një përmbajtje. Marrëveshja e Washingtonit është nënshkruar në shtëpinë e bardhë nën administratën Trump më 4 shtator dhe disa prej zotimeve të kësaj marrëveshjeje ende nuk janë zbatuar. Vazhdimi i dialogut dhe zgjidhja e problemit me Kosovën vazhdon të mbetet temë paqësore edhe në shtetin fqinë në Serbi. Opozita atje thotë se pa demokratizimin e Serbisë nuk mund të ketë zgjidhje me Kosovën, derisa kjo e fundit mbetet ngarkesë për integrime evropiane të vetë shtetit sërbë. Po ashtu në Beograd ka parti politike që e pranojnë realitetin e ri në Ballkan. Cialje në Serbi vazhdon të mbetet Kosova, kështu vlerësojnë disa përfaqësues politikë nga radhët e opozitës. Sipas Borko Stefanović, ish krye negociator në dialog, Kosova është çështje me rëndësi nacionale, por që e ngarkon Serbinë. Kad neko kaže reši kosovski problem, mi mislim
Ne kur flasim për zgjidhjen nuk mendojmë për njohjen, por për të gjitha çështjet përveç njohjes. Serbia nuk do të njohë Kosovën, por duhet të punojmë në zgjidhjen e problemeve të qytetarëve, tha Stefanović, duke shtuar se pa demokratizimin e Serbisë nuk mund të ketë zgjidhje çështjes së Kosovës. Partia e tij ka një platformë për dialogun, e cila nënkupton pajtimin e dy popujve si fillim. Ne jemi të gatshëm të punojmë në zgjidhjen gradualisht në kuadër të marrëveshjes me Prishtinën dhe bashkësinë ndërkombëtare, duke respektuar dallimet tona në lidhje me statusin, ka deklaruar Stefanović. Në Serbi ka edhe zëra të cilat kur flasin për Kosovën, marrin në konsiderat të kaluarën dhe rrethanat aktuale. Zoran Vuletić nga partia Forumi Demokratik Qytetar mendon se realiteti i krijuar pas luftës duhet të jetë një bazë në diskutime. Problemu Kosova moramo da priđemo istinom. Ndaj çështjes së Kosovës duhet një qasje të bazuar në të vërtetën, si u krijua problemi në të kaluarën. Konteksti negociues është krijuar me marrëveshjen e Kumanovës, kur Serbia ka kapituluar, pastaj me rezolutën 1244, planin e Ahtisarit i cili u implementua në kushtetutën, dhe në fund me marrëveshjen e Brukselit, tha Vuletić, duke theksuar se këto dokumente nuk mund të anashkalohen. Ne vidim da që mimo tih dokumentata. Nuk mendoj se jashtë këto dokumentet mund të bëhet diçka, tha Vuletić. Partitë opozitare theksojnë se Kosova është dhe duhet të jetë çështje edhe për politikat të tyre, sepse, siç vlerësojnë, nuk ka përparim dhe Serbia nuk mund të ecë drejt integrimeve evropiane pas zgjidhjen e çështjes së Kosovës në kuadër të normalizimit. Një rrugë që qënë në kompleksin memorial të dëshmorve në Koshare është dëmtuar dukshëm nga reshjet e fundit të shiut. Banorët e aksit Batush Koshare kërkojnë nga autoritetit komunale, por edhe ato të nivelit qendror, më shumë investim në mirëmbajtjen e kësaj rruge. Pas rreshjeve të fundit në rajonin e Dugazinit, rruga Batush Koshare, cila shpije për në kompleksin memorial të dëshmorëve të kombit, është dëmtuar dukshëm. Misin Nimani, kryeplak i fshatit, thot se rreshtitjet e dhëvt në disa pjesë të këtij segmenti po u sjellin të lashe jo vetëm banorëve të këtushëm, por edhe vizitorëve të shumtë që janë në syrin Kosharës. Ka raste të shumta ku vinë prej gjithë anëve të Kosovë familjar dëshmorëve dhe këtu kanë met dhe o duft të detyrojmë qytetarët me artë me i tërhiq. Prej kësaj balë të këtu, i kemë ngre me traktura, e kemë prej Gjilanit, prej Ferizajt, ka pas prej Mitrovice, për gjitha unëve. Krajt të investime shkajnë bëhë dhe i tashti për pak investim shumë vogël mundën mu shkatru krajt edhe me pas kur farë efekti kjo punë. Ashtë gjëna, vinë familjarët, vinë i kanë djemë të vranë, vlaznit, ashtë vanë i shajt, mund të thëmë. Si pas banorëve, mirëmbajtja kësaj rrugë kërkon angazhim më të madhë për faktin se vazhdimisht ka rrëshqitit të tokës si pasoj e ujrave dhe lakështis në këtë piesë. E ndërkaq, si pas dyrtarëve të komunës në Gjakov, segmenti rrugor Batush Koshare është përgjegjësi e Ministrisë për Infrastrukturë. Andje Mirupafshim.